Një gazetar që nuk bën kompromis për të vërtetën. Panelist ku diskutohen tema nga më të ndryshmet. Mendimet dhe deklaratat e tij bën shpejt virale gjithandej. Këto dhe më shumë epitete me të drejtë i meriton Bled Mane, i ftuar në Zoom intervistën e filloi me të rejat nga ky profesion. Nuk është vetëm teknologjia, por çdo individ tani është një gazetar. Gjithkush që ka një Facebook ose një profil në TikTok apo një profil në Instagram, e i duket vetja kryeredaktor, lexues, redaktor, pra 2 minuta unë jam ndjekës i Instagramit tënd, ti 2 minuta je kryeredaktore, sepse shpërndan lajmit e mua dhe anasjelltas. Por është një gazetari që ka dalë jashtë kontrollit edhe ka mëkate pa fund, pa fund, pa fund, si në Shqipëri edhe në Kosovë. A i ka ndodhur atij të bëhet pre shkrimeve boshe të portaleve apo të pranoj kërcënime për shkak të deklaratave që bën? Edhe para se të vija këtu, pa tjetër, këtë javë pas kam kërcënime nga Kosova. Kështu që vazhdojnë të jenë potente kërcënime për shkak të debatit me Nitën dhe për shkak të asaj çfarë kam deklaruar në intervistë me Berat Buzhale, që fonetika e vajzave të Kosovës her her tingëllon shumë ndryshe. E po ka mjaftuar kjo që e tha dhe shumë shpejt mori dhenë. Shqiptarët e Kosovës janë prekur sepse u ndjenë të ofenduar. Ekskluzivisht për emisionin Zoom, Bledi e sqaron këtë një herë për gjithmonë. Ti për shembull ke një fonetik mjaft femërore, po ke kolegët e tuaj që kanë fonetikën mjaft mashkullore. Kam ndjekur në internet gocën, vajzën që prezanton Prive dhe ka një fonetik të frikshme, të tmerrshme, ka shumë të trash, por kjo nuk e bën atë të mos jetë gazetare e mirë. Kështu që janë cilësi të individit. Ju shpesh na akuzoni ne meshkujve të Shqipërisë që fonetika jonë është shumë soft, shumë i butë, por ne nuk na mbetet qefi ashtu siç u mbetet juve. Ndalemi këtu për ta pyetur troç, a ka gazetari cilësore në ditë të sotme? Kemi dy lloj gazetari, gazetari për turmën, për prodhim të gjerë për publikun, kemi dhe gazetari cilësore. Gazetaria për turmën është gazetari masive, me lajme showbizi, me silikon, me gjoks, me hund, me vithe. Është gazetari cilësore, është gazetari aspak tabloide, është kualitative, por është për një pakicë, për një audiencë që sa vjen dhe të kuret. Ai përmend edhe rrjetet sociale që sipas tij e bëjnë një gazetar dembel. Gazetaria dembele është TikToku, një selfie, një video, një gaf, një pjatë me sushi, kështu që kjo do të shkoj brenda viteve 2030, do të jetë gazetari që do lodhe, do ta bëjë ciklin e saj dhe do përfundoj misionin. Mjaftueshëm falëm për këtë profesion, o Bled, na thuaj të vërtetën, a ja ke pa hajrin Bigot ajo? Unë Big Brother ja kam parë hajrin në famën që t'jep ai spektakël, vjen një moment që ti lodhesh dhe doj që mundësisht ta mbulosh kokën edhe të shkosh diku që njerëzit nuk do të njohin, sepse gjatë gjithë kohës do vinë të takojnë dhe do të pyesin a bëri seks Luizi me Kiarën, se ti e kishe krevatin përballë. Dhe ndërkohë kam thënë që ajo shtëpi nuk ishte erotizëm, ajo shtëpi nuk ishte seks, ajo shtëpi ishte vetëm intriga dhe dallavere. Mos bëni pyetje idiote, sepse mes 280 kamerave hormonet e seksit ishin në gjumë. Nëse tani është koha ta pyesim, a ka para nga gazetaria? Po, paguaj qiranë e banesës, unë nuk kam automjet, makinë, por udhëtoj mjaftueshëm, kam një portal timin me të cilin me dy kolegë të tjerë gazetar, mundohemi, sepse sekreti është duhet kapësh reklama që të paguash rrogat, por në qoftë se ti në Shqipëri ose në Kosovë bëhesh një gazetar gjobvënës, gjobvënës e përdorni dhe ju, gjobvënës, atëherë mundet të bësh lek, siç kanë bërë kolegë nga të dy anët e kufirit, por problemi është që askush prej tyre s'ecën i lirshëm më këmbë, siç mund eci unë apo djali apo ti. Kështu. Kështu që ai është një ai është një pasurim i shpejtë, po besoj është i dëmshëm. Njerëz që në darkë nuk flenë të qetë sepse mendojnë që do sulmohen, do atakohen, do kërcënohen. Më mirë të marrësh kërcënime për fonetikën e zërit të vajzave, se sa të kesh vënë gjobë një korporate të madhe, të kesh prishur punë. Ai më tutje ka dhënë një mesazh për Kosovën duke potencuar faktin që në vitet 99 ka punuar si përkthyes, e madje ka miq të mirë nga ky vend. Kemi arritur deri në Kukës, sepse matanë kufirit s'kalonin, kam jetuar 10 vjet në Londër dhe kam miq të mirë nga Kosova. Bile kam njohur nga afër gjyshin e Rita Orës, të ndjerin regjisor Sahatçiu. Kam njohur nga afër djalin që ka konceptuar Newborn në Kosovë, Fisin, ish deputet i Vetëvendosjes, babain e Dua Lipës, atëherë ishte me flokë të gjata kur jetonim në Londër. Pra unë kam shok, miq, koleg nga nga Kosova, ashtu siç kam dhe nga Shqipëria. Dhe këto etiketimet që ti e urren Kosovën ose ti je unë jam me origjinë nga jugu dhe dëgjoj shpesh herë ti e urren Kosovën sepse ti je grek. Ndërkohë që unë kam lindur në Frashër të Përmetit, aty ku kanë lindur dhe vëllezërit Frashëri dhe ne jemi rritur me patriotizëm në familje, nuk flasim greqisht, fatkeqësisht, mirë ishte ta dija edhe një gjuhë të huaj, por për audiencën një këshillë jo kaq të zjarrtë në komente virtuale, sepse e kundërta ndodh në rrugë të përqafojnë, të puthin, të kafshojnë, të intimidojnë, kështu që A të kafshon ai kush ti këto ditë? Po, në Kosovë. Më ngatërruan me me suxhukun, edhe vetëm më kafshonin.